Unë jam Odeta, pjesë e grupit BALFIN prej 14 vitesh dhe aktualisht në pozicionin e menaxherës financës në kompaninë BALFIN. Departamenti financës është gjatë gjithë kohës në bashkëveprim me departamentet e tjerë për shkak sepse gjithçka finalizohet në departamentin tonë. Në përditshmërinë tonë, sigurisht jemi të rrethuar me shifra në departamentin e financës, por ndër të tjera me njëri tjetrin, ndajmë edhe pasione dhe hobi që kemi. Ndër këto, është edhe gatimi. Ideja e klubit lindi brenda departamentit të financës dhe u quajt Let's Cook and Share, të gatuajmë dhe të ndajmë së bashku ushqimin. Sepse në këtë grup nuk ishte vetëm persona që kishin dëshirën për të gatuar, por edhe foodi që kishin vetëm dëshirën për të konsumuar ushqim. Kështu që vendosëm që t'i ndajmë pak detyrat ata që do gatuanin dhe ata që do ishin degustator kur do të shoqëronin me foto apo batuta me njëri tjetrin. Përveç departamentit të financës, u vendos që të ndahej sigurisht edhe me kompanitë e grupit për ta bërë më gjithë përfshirës dhe për të dalë nga rutina jonë e përditshme e punës. Takimet e klubit janë një herë në muaj, në ndrejtimin e një shefi të mirëfillt kuzhine, i cili ne instrukton për të përgatitur recetat ose gatimet që janë të specifikuara për atë seancë. Pas përfundimit të gatimit, sigurisht që konsumohen çfarë kemi gatuar aty dhe ndonjëherë votojmë edhe gatimin më të mirë ndër ato që kemi gatuar së bashku. Këto seanca të gatimit na kanë dhënë mundësinë që njëkohësisht të njihemi edhe me kolegë nga departamente dhe kompani të tjera të grupit, të cilët nuk e ishim rastisur që të ndanim kohë apo të komunikonim më parë, duke bërë edhe njohje të reja dhe njëkohësisht duke ndarë edhe kohë me njëri tjetrin. Edhe pse mund kemi shije të ndryshme, ajo çfarë na bashkon është dëshira për ushqimin e mirë. Ashtu si puna jonë e përditshme, ashtu edhe gatimi kërkojnë angazhim, vullnet dhe pasion për t'u realizuar dhe për t'u finalizuar me sa më shumë sukses.